Përshëndetje, në podcast by Gjuli Radi, sot kam një person të veçantë dhe që merret me një aktivitet veçantë. Ina Kajmaku, mirë se erdhe, profesioniste e tregeve financiare dhe investimeve. Është investitore vetë, por edhe mëson njerëzit e tjerë si të investojnë edhe si të fitojnë para online. Ina, mirë se erdhe, kënaqësi që të kam në podcast. Mirë se të gjeta Gjulio, është një kënaqësi edhe për mua të jem pjesë e këtij podcasti dhe të ndaj eksperiencën time në tregjet financiare. Ina, çfarë të tërhoqi fillimisht tek kriptomonedat? Cili ishte ai momenti i parë? Atëherë, unë jetoj në Gjermani, edhe aty sigurisht që pjesa e kriptove ose investimeve në përgjithësi është më e njohur se sa në Shqipëri. Para 4 vitesh kam dëgjuar thjesht nga shoqëria ime që kishin investimet e veta në kripto, nuk është se kishin ndonjë informacion kush e di mbi këtë treg, por që më thoshin vazhdimisht që kriptoja është e ardhmja. Edhe në kokën time ishte gjithmonë që është e ardhmja dhe unë duhet të mësoj se si të investoj në këtë treg, por nuk dija se si. Derisa para 3 vitesh e gjeta mënyrën e duhur të mësoj nga profesionist, nga ekspert të fushës. Padyshim që gjatë këtyre 3 viteve ky rrugtim ka qenë me uljet dhe ngritjet e veta, por që është kthyer tashmë në pasionin tim. Super. Sa kohë duhet një fillestari i cili ka një lloj interesi në kripto? Sa kohë duhet për me studiu fillimisht si fush para se të futet të investoj paratë e veta? Pyetje shumë e drejtë faktikisht, më drejtohet edhe mua shpesh. Tani do thoja nëse dikush përpiqet të mësoj vetë, pra pa pasur ndihmë nga një profesionist i fushës, normalisht i duhet një kohë më e gjatë, ndoshta disa muaj kërkime derisa të arrijë të bëj ato investimet e duhura. Por nëse ti kërkon ndihmë nga ekspert ose ke një mentorim të caktuar, mundesh edhe që muajin e parë të investosh dhe të kesh sukses. A nuk është pak shpejt, një muaj? Jo, nuk është shpejt, nëse ti ke drejtimin e duhur, atëherë është shumë okay. Okej. Pra ti thu që është më mirë që të kesh një lloj mentori, po themi, se sa të futesh vetë direkt apo jo? Po patjetër, fillimisht një mentor të shkurton rrugën, pra ato disa muaj kërkime që ti duhet i bëje vetë, tashmë i merr të gatshme. Gjithashtu, në momentin që ti interesohesh vetë për këtë fushë, bën kërkimet e tua, ke akoma atë pasigurinë në fillim, po bëj gjën e duhur. Nëse fillon dhe analizon tregun, janë të sakta analizat e mia, ndërsa në momentin që ti ke një mentor, ke se ku drejtohesh për ndihmë, ke dikë që i rishikon ato analizat e tua, patjetër që është zgjedhja më e mirë. A ke ti një mentor? Po, patjetër, unë kam pasur gjatë këtyre 3 viteve kam pasur shumë mentor në rrugtimin tim, në tregjet financiare dhe jo vetëm. Ky është edhe arsyeja pse kam arritur një sukses të caktuar gjatë këtyre viteve. Si ka qenë eksperjenca jote si grua në këtë industri, ku e dim që është e dominuar nga meshkujt? Është e vërtetë që është një industri e dominuar nga meshkujt, edhe jam shumë e lumtur që të jem një vajzë shqiptare që merret me kripto dhe ta shpërndaj këtë mundësi. Kjo është arsyeja pse unë ndihmoj dhe mentoroj dhe persona të tjerë, sepse më pëlqen shumë që sidomos vajzat, të cilat duan të krijojnë atë lirinë e tyre pavarësinë ekonomike, besoj se kriptoja është një mënyrë shumë e mirë. Çfarë ke mësuar nga investimet e para tuaja personale në kripto? Sigurisht që në momentin e parë kur kam investuar, kam pasur dhe atë frikën e fillimit. Gjithashtu nuk është se kam pasur një kapital të madh investimi, unë them kam pasur një kapital jashtëzakonisht të vogël, edhe kjo ka qenë dhe dyshimet, domethënë ti investoj, mos është pak apo të pres që të krijoj një kapital më të madh, do thoja që nuk ka rëndësi se çfarë kapitali ke, thjesht investo me aq mundësi sa ke, domethënë nuk të kam mësuar, thjesht secili investon sipas mundësisë së vet. Sa shuma minimale që do i rekomandoje dikujt të futej në kripto? Shiko, në kripto mund të futesh dhe me 20 euro. Por që normalisht në bazë të kapitalit të investimit është edhe fitimi yt, kështu që do rekomandoja minimalisht 500-1000 euro për një fillim. A rekomandon përdorimin e leverage apo day trading apo thjesht atë, si më thënë, kapitalin që ke, cila është ajo forma më mirë në gjykimin tënd? Po, atëherë në kripto mund të kemi investime afatgjata. Unë personalisht jam pak fan sa më e madhe këtyre investimeve afatgjata, sepse dhe risku është më i ulët, por që edhe vetë tregtoj edhe në futures me leverage është një mundësi shumë e mirë për day trading, sepse për investimet afatgjata duhet të presim pak më gjatë dhe kërkon edhe një kapital më të lartë investimi që të shohësh fitime të mira. Ndërsa me tregti ditore është gjithashtu një opsion shumë i mirë që ti mund të shohësh rezultatet ditore dhe të arritësh kapitalin pak më shpejt. Kështu që të dyja janë një mundësi shumë e mirë, varet edhe ku përshtatesh pastaj. Çfarë do i sugjeroje dikujt që do të bëj long term trading,
por në daily basis, a duhet ta kontrolloj çdo sekond atë chartin? A është i rëndësishëm? Nëse dikush investon long term, normalisht nuk është nevoja që ta shikoj gjatë gjithë kohës, gjatë gjithë ditës chartin, thjesht duhet të mësoj ato, duhet të ketë një strategji se si ta shikoj tregun, pra të bëj analizat e duhura, edhe long term është shumë i mirë dhe për personat të cilët nuk kanë shumë kohë në dispozicion, pra nuk është fare nevoja të rinë ata gjatë gjithë kohës, mund të ulen një ditë, të analizojnë chartet edhe të bëjnë investimet e tyre afatgjata. Për tregti ditore ose për atë që quhet scalping, është një term në trading, i cili është tregti shumë afat shkurtër, patjetër këta persona duhet të jenë pak më gjatë në ekran. Cilat janë sfidat, disa nga ato sfidat më të forta që mund të kesh përballuar ti në disa momente kyçe në këtë fushë? Jo vetëm kripto, por edhe në investimet e tjera, tregjet e tjera. Po, në investime, sfida më e madhe është menaxhimi i emocioneve, sepse kur bëhet fjalë për para, kur bëhet fjalë për risk, gjithmonë je i përfshirë nga emocionet, edhe të duhet një farë kohe, një farë eksperience që ti të mësosh se si të menaxhosh emocionet e tua, sepse nuk ka të bëjë gjitha vetëm me një strategji, me një analizë tregu që ti mëson, por sfida më e madhe është të arrish të kontrollosh veten tënde dhe të mos bëhesh lakmitar, por të kënaqesh edhe me fitime të vogla, është më mirë se sa një humbje. Çfarë këshillash do jepje vajzave ose femrave që duan të futen në tregjet financiare, jo vetëm kripto, por në aksione kompanish, në futures, në forex e tjerë e tjerë? Atëherë këshilla që do i jepja një vajze është të tentoj, të bëj diçka për veten e saj, të futet në këtë fushë kaq të bukur e tërheqëse të investimeve, ku patjetër që ka risk, por risku më i madh është të qëndrosh në të njëjtin vend. Edhe për ne vajza, domethënë është edhe shumë bukur kjo pjesa që kur ti merresh me investime, ti punon totalisht online, pra ti mundesh çdo gjë ta kryesh nga telefoni. Edhe është një mundësi shumë e mirë, sidomos për ato vajza që janë mami, edhe duan të qëndrojnë të kalojnë kohën me fëmijët e tyre. Por është edhe shumë bukur për ne vajzat që kemi qef edhe të udhëtojmë, të mundemi të punojmë nga kudo. Domethënë do ju thoja, merreni këtë hap për veten tuaj, mësoni se si të investoni, pra edukohuni fillimisht, sepse edukimi është hapi i parë, dhe më pas shihoni suksesin që vjen nga puna. Super. Në rrethin tënd investitorëve, cila është shuma më e madhe që keni dëgjuar që ka fituar dikush? Shiko, unë gjatë këtyre viteve jam rrethuar nga njerëz të ndryshëm, nga investitorë të vegjël, nga investitorë të mëdhenj, nga specialista të fushës, kështu që asgjë nuk më çudit, kam parë dhe shifra marramendse prej miliona dollarësh, por sigurisht nga njerëz të cilët kanë një farë eksperiencë, një eksperiencë të mirë në këtë fushë edhe një kapital të mirë investimi, kështu që asgjë nuk më çudit. E bukur është se ky treg mua më ka hapur dhe horizontin tim mbi para në përgjithësi ose mbi fitimet, sepse nuk e kisha menduar asnjëherë që kishte një industri se ku mund të fitoje kaq shumë ose se ku mund ta shufnishoje kapitalin tënd në mënyrë kaq të shpejtë, sepse kriptoja është tregu i cili është rritur me hapat më të shpejt në vitet e fundit në krahasim me çdo treg tjetër. Dhe tani imagjino se kjo ka të bëjë me çështjen e mentalitetit. Për shembull, unë nuk e kam pasur mentalitetin më përpara. Jemi mësuar që bëj një shkollë të mirë, që të kesh një rok të mirë në fund të muajit, por që të gjithë e dim se sa mund të jetë ajo rok, pra e ka një limit. Ndërsa kriptoja shkon, edhe investimet e tjera, në përgjithësi jo vetëm kriptoja shkon përtej limiteve, nuk është se ka një shifër të caktuar. Mirë, lëri tjerë që nuk i shohim tash. Po ti personalisht, sa le ke fituar me kripto? Unë jam vazhdimisht duke fituar, por nëse më pyet për fitimet më të larta gjatë një muaji, atëherë është një shifër rreth $16,000. Po për me humb, sa le ke humb me kripto? Shiko, bota e investimeve përmban risk, edhe normalisht që ke dhe humbje, nuk ke vetëm fitime, por kjo është ajo se çka ne mësojmë, domethënë kur edukohemi mbi këtë fushë, se si ta menaxhojmë riskun. Kështu që patjetër që kam pasur edhe momente humbjeja, por që janë në raport me fitimet janë shumë të vogla. Si ndikon puna jote ose karriera jote në kripto me anën tjetër personale, familjare? Si i balancon? Faktikisht një nga shqetësimet e mia më përpara ka qenë që nuk vija dot aq shpesh sa unë dëshiroja në Shqipëri, sepse edhe pamundësia financiare normalisht udhëto shpesh është e kushtueshme, por edhe pjesa e lirisë kohore. Kurse tani udhëtoj shumë shpesh,
për në Shqipëri. Prindrit e mi gjithmonë gëzojnë, thonë shoqyr që e ke nisur këtë punë që po të shohim kaq shpesh, edhe vendos vetë se sa dua të qëndroj. Kështu që këtu do qëndrojmë. Çfarë thon prindrit në fillim? Se besoj nuk ja kanë idenë se ç'është është kripto ose tregjet financiare. Shumë e vërtet, prindrit në fillim nuk është se kanë qenë plotësisht dakord, domethënë thjesht më kanë kërkuar të kem kujdes, sepse faktikisht gjithmonë më mbështesin ato iniciativat e mia, nuk është se më pengojnë, që është diçka shumë pozitive, sepse shoh për fat të keq shumë njerëz cilët pengohen nga familja, kanë shumë dëshirë të nisin një rrugtim të tillë, edhe familja bëhet pengesë, ata e lën fare. Nuk ka qenë rasti im, por thjesht në ato muajt e parë ishin kështu gjatë gjithë kohës duke më këshilluar që ki kujdes, sepse ishte edhe influenca nga ana e mediave në atë kohë. Unë kam nisur në vitin 2022 këtë rrugtim, edhe ka qenë periudha kur Bitcoini dhe kripto në përgjithësi kanë pasur një rënje shumë të madhe. Dhe kudo nëpër media flitej që Bitcoini mori fund, kaq ishte kriptoja, dhe normalisht prindrit dëgjonin nga këto dhe ishin të shqetësuar, sepse mendonin ti nuk ke eksperiencë në këtë fushë, domethënë dëgjoj se çfarë thonë të tjerët, por këshillat duhen marrë nga ekspertët, nuk duhen marrë nga media ose nga ajo se çfarë flitet lart e poshtë, edhe për shembull ajo ka qenë një periudhë që pritej, sepse kriptot punojnë me faza, domethënë një herë kanë atë fazën e rritjes, një herë atë fazën e uljes. Kështu që ajo ishte diçka e pritshme dhe njerëzit kishin përfituar dhe kishin bërë shumë lek nga ajo rënje. Dhe unë fillova po e kuptoja. Kurse sot, prindrit e mi janë shumë të lumtur që unë merrem me këtë gjë, kam kuptuar që nuk është thjesht momentale, por është e vazhdueshme, pra është një mënyrë se si ti mund të krijosh të ardhura të vazhdueshme. Dhe tani jo vetëm që më mbështesin, por unë kam bindur dhe babain tim të investoj vetë në kripto. Wow. Nice. So lek investoi babai herën e parë në kripto? Babai fillimisht ka investuar shumë pak, sepse normalisht akoma kishte frikë, por që investimi i tij u pesfishua, edhe kur u pesfishua më tha sikur ti investoj edhe pak më shumë, edhe investoj sërish të dy fishin, domethënë. A funksionojnë, a ke një ritual magjik që beson se cell fat kur i bën aty trade ose buy? Po faktikisht në blerjet i bëjmë për shembull vetëm gjatë ditës, se natën shkojnë ters. Okay. Bëj shaka, por nuk është se ka një ritual magjik ose të caktuar. Gjithçka bazohet në analizë tregu, në leximin e lajmeve, faktorët ekonomik global që ndikojnë në treg, ne bëjmë analizat tona, bëjmë parashikimet tona dhe në fund 100% e sigurt nuk është asgjë, sigurisht. Por që me një menaxhim të mirë rriten probabilitetet. Ina, cila është kripto jote e preferuar? Edhe cila është ajo kripto që ke investuar më shumë? Padyshim që kam investuar më së shumti para në kripton time të preferuar dhe kjo është XRP-ja. Besoj se pas XRP-s fshihet një ekosistem dhe një projekt që ka një vlerë të veçantë për të ardhmen, domethënë e shoh në plan shumë afatgjat, jo vetëm momental. Unë personalisht, por edhe skuadrës sime, sepse unë kam insistuar shumë që dhe skuadra të ketë investimet e veta në kripto, investimet tona në XRP momentalisht janë në 5 fish fitim, por që jam shumë pozitive për një rritje akoma më të madhe në vitet e ardhshme. Do më thonë, vërej që ti bën investimet në bazë të projektit, jo në bazë të monellës, sepse me sa diun, të paktën 5 vitet e fundit, XRP nuk është se ka pas në një rritje të madhe si monellë, por si teknologji është shumë e mirë, edhe është integruar prej shumë bankave me sa diun, edhe i bën transaksionet për sekonda. Është interesante, domethënë që i bani investimet të informuara, jo vetëm në bazë të impulsivitetit. Është e vërtet që XRP-ja nuk është se ka pasur një rritje shumë të madhe në krahasim, domethënë një shumë fishim të çmendur në krahasim me kriptot e tjera. Në ciklin e kaluar të bull runit, madje nuk ka arritur as atë pikën e vet më të lartë, nuk ka arritur tek all time high. Kjo për arsye sepse ka qenë në procese gjyqësore, të cilat tashmë janë zgjidhur, ka fituar gjyqin dhe pikërisht prandaj dhe në këtë cikël arriti dhe atë e theu pikën më të lartë, pra ka arritur në çmimin $3.3 për coin. Është e vërtet që XRP është një nga coinsat e cila po përdoret nga bankat dhe institucionet, pikërisht për dërgesa shumë të shpejta brenda disa sekondash dhe me kosto shumë të ulët. Por dhe teknologjia që vetë XRP-ja përdor është një teknologji shumë avancuar. Kur bëhet fjalë për XRP-n, bëhet fjalë për një investim me një bazë të mirë, domethënë një investim për të ardhmen, pra ndoshta jo vetëm për veten tënde, por edhe për
fëmijët e tu për brezat në vijim. Kështu që nuk do prisja një rritje shumë të çmendur për momentin, por që është një investim i sigurt, do thoja. Ina, shikoj që ke ardhur në podcast me një monell. Po. Desha të pyes çfarë është tamam kjo, edhe është fake apo është Ky është një reale? Bitcoin. Është një Bitcoin real që ka vlerën prej $109,000. Pra, unë po mbaj në dorë një Bitcoin që kushton $109,000. Unë personalisht posedoj 2 monedha të tilla. Okej. Faktikisht kjo është një suvenir, thjesht simbolizon një Bitcoin, sepse Bitcoini nuk gjendet në një formë fizike, Bitcoini është një monedhë digjitale. Thjesht si një investitore e Bitcoinit, pse jo mos e kesh edhe një suvenir. Okej. Por unë do doja të ta dhuroj aty, si shumë falenderimi për ftesën që kam marrë në këtë podcast. Faleminderit. Ju dhura shumë e veçantë. Ika tash e mbylla podcastin, mirupafshim. Tani Xulio për te shakave, do doja të ndaleshim pak tek Bitcoini, sepse është një aset shumë i çmuar. Në momentet që flasim, Bitcoini renditet në vend të 5 për nga kapitalizimi i marketit, market cap, që quhet në anglisht. Pra ka lënë pas edhe Amazonin dhe renditet krahas aseteve më të mëdha dhe kompanive më gjigande në botë si Apple, Nvidia, edhe sigurisht Goldi, Floriri që është në vend të parë. Bitcoini është thjesht një formë pageset, është një formë për me rujt pasurinë, apo çfarë është tamam? Të gjitha bashk është një formë pagese, është forma më e re e pagesës që po përshafohet nga shumë kompani të mëdha në shtete të ndryshme të botës. Është një formë e ruajtjes së pasurisë, ku edhe vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani me politikat që po ndjek Trumpi për përkrahjen ndaj kriptos kanë krijuar rezervat e veta shtetërore me 5 kriptomoneda kryesore, ku sigurisht me 5 kriptomoneda të mëdha, ku sigurisht kryesorja është Bitcoini. Pra, imagjino se çfarë fshihet mbrapa Bitcoinit, një shtet kaq i fuqishëm si Amerika të krijojë rezervat e veta të Bitcoinit. Pra, Bitcoini nuk është thjesht një trend momental. Është një metodë e zgjuar investimi, por ka edhe një teknologji të caktuar që fshihet mbrapa tij. Po pse është kriju Bitcoini? Çfarë na vlen ne? Tamam. Bitcoini është krijuar në vitin 2009, pra si kriptomonedha e parë, dhe është krijuar si një kundërpërgjigje ndaj krizës së madhe financiare që ka ndodhur në vitin 2008, ku shumë njerëz humbën besimin ndaj bankave dhe ndaj qeverive në përgjithësi, dhe kjo është një alternativë shumë e mirë e një valute e cila është decentralizuar, pra nuk varet nga bankat ose nga një institucion qendror. Dhe për çfarë na vlen ne? Unë për shembull mundem të transferoj ty tani në këto momente një shumë të madhe parash, mijëra dollar ose qindra mijëra dollar, dhe nuk kam nevojë për një ndërmjetës siç është banka. Gjithashtu nuk kam edhe nevojë për deklarim të ardhurave, sepse sigurisht nëse unë shkoj në bankë dhe dua të bëj një transfer të tillë, nuk do mundem ta bëj. Gjithashtu është shumë eficiente, është e shpejtë, me kosto të ulët dhe është e sigurt e mbrojtur, sepse Bitcoini funksionon në bazë të teknologjisë së blockchainit, e cila është një teknologji shumë avancuar e përparuar. Mund ta imagjinojmë si një libër digjital ku çdo transakcion është i regjistruar dhe transparent, është i regjistruar në shumë kompjutera në botë njëkohësisht, pra është diçka që nuk mund të fshihet, por gjithashtu dhe nuk mund të kopjohet, nuk mund të falsifikohet. Nëse do zgjidhje, cila është forma jote e preferuar e investimeve? Është kripto, a janë stocks, apo forexi, apo diçka tjetër? Unë investoj edhe tregtoj tek të gjitha tregjet, por që fokusi im edhe dashuria ime më e madhe janë kriptot. Ina, vurare para podcastit që kishe një lloj ngurrimit, një lloj ankthit vogël ose një lloj stresit. Por gjithsesi më bani përshtypje se the prap kam kuraj edhe do futem, do vazhdoj, edhe pse nuk ndihem gati, do vazhdoj. Mund të më japësh një koment për këtë? Po, është e vërtet, kisha shumë emocione përpara fillimit të podcastit, sepse është podcasti im i parë, edhe jam një person shumë introvert faktikisht, që ndoshta shumë njerëz që më shohin në rrjetet sociale nuk e kuptojnë dhe thonë si është e mundur, por që unë kam diçka, që unë nuk i them jo asnjë mundësie. Nëse është një mundësi që unë e di që mund të më zhvilloj mua personalisht ose profesionalisht, unë them gjithmonë po, edhe nëse nuk jam gati. Dhe kjo është një këshill që ja jap gjithmonë edhe pjesëtarëve të skuadrës time dhe do doja ta ndaja me të gjithë.
mos e limitoni veten tuaj, mos i thoni jo mundësive vetëm sepse ju keni ndrojtje, vetëm sepse ndoshta është jashtë zonës tuaj të rehatisë dhe ndoshta nuk ndjeni gati. Asnjëherë nuk keni për të ndjerë gati për diçka të re. Njerëzit gjithmonë kanë frikë nga e panjohura. Por nëse ju tentoni e hidhni një hap, atëherë do shihni që gjithçka do shkojë mirë. Edhe unë tani për shkak ndihem shumë komforte në bisedë. Super. A ke gjatë rrugtimit tënd ose në përditshmëri, a ke një shprehje që ja kujton vetes ndoshta në ca momente të vështira? Po, patjetër, unë faktikisht jam edhe shumë besimtare, besimit musliman, edhe shpreha ime e preferuar është një fjali nga Kurani, e cila thot pas vështirësisë vjen lehtësimi. Edhe e kam gjithmonë në mendjen time sepse e di që pas çdo vështirësie Zoti do sjell lehtësimin. Shumë e bukur. Sa ka ndiku besimi tek ti në anën e karrierës? Ka ndikuar shumë sepse besimi është diçka që më shoqëron në përditshmërinë time. Domethënë unë marr forcë nga besimi për të ecur, sepse i mbështetem Zotit, e di që në fund të ditës gjithçka është në duart e tij. Unë e di që do punoj, do jap më të mirën time, por në fund të ditës gjithçka është në duart e Zotit dhe unë e di që Zoti nuk më le asnjëherë vetëm, edhe pse ndoshta donjëherë nuk e kuptojmë pse po na vonohet një lutje ose pse na ndodh një vështirësi e caktuar momentalisht. Me kalimin e kohës, më thënë është diçka që e kam përjetuar, pas disa kohësh, ndoshta edhe pas disa vitesh, kam kuptuar që ajo gjë ka qenë në të mirën time, ajo pengesë nuk ka qenë për të vështirësuar jetën time, por ka qenë për ta lehtësuar ata. Kështu që gjithmonë duke u mbështetur tek Zoti dhe me besim çdo gjë të bëhet më e lehtë edhe në punë edhe në përditshmëri. Përveç trajnimeve profesionale, për kriptot, për tregjet e tjerë, sa të rëndësishme janë dhe sa rëndësi jep ti, sa kohë prioritet jep ti zhvillimit personal, zhvillimit tonë të brendshëm? Faktikisht në momentin kur unë nisa rrugtimin tim në tregjet financiare, i kam thënë vetes që Ina ti nuk do shikosh tani vetëm anën financiare, por do përpiqesh të ndryshosh në çdo aspekt, sepse deri para 3 vitesh ndihesha shumë e papërmbushur me jetën që bëja, me veten time, domethënë thjesht e dija që kërkoja diçka më shumë brenda vetes, e dija që mund të jepja më shumë, por nuk e dija se çfarë, nuk e dija se ku, dhe sigurisht në momentin që fillova këtë rrugtim, fillova të merrem më shumë edhe me veten time, edhe me zhvillimin tim që është shumë i rëndësishëm, sepse nëse nuk zhvillojmë një herë veten tonë dhe të krijojmë dhe atë mentalitetin e duhur, qoftë edhe për biznesin, atëherë nuk kemi se si të kemi edhe ato të ardhuar financiare që ne dëshirojmë. Ina, shikoj në Instagram që ti e reklamon pak edhe arritjet e tuja, ndoshta edhe pak jetën tënde, shetit shumë, udhton. Si ka ndryshuar jeta jote para edhe pas suksesit financiar? A i ke rrit shpenzimet, a i ke rrit standardin e jetesë? Faktikisht jam një vajzë që gjithmonë i kanë pëlqyer udhëtimet, gjithmonë kam dashur të udhëtoj, të eksploroj vende të reja, por që të jem realiste, më përpara nuk e se kam pasur mundësinë nga ana financiare për të udhëtuar. Kam bërë udhëtime një herë në vit, 2 herë në vit, kurse 2 vitet e fundit realisht kam udhëtuar shumë, edhe është akoma fillimi, dhe sigurisht që ma ka mundësuar edhe kjo pjesa e fitimeve që unë kam në punën që bëj, që të arrit të udhëtoj kaq shumë. Standardin e jetesës nuk do thoya se kam rritur shumë, domethënë thjesht tek udhëtimet po, kam shpenzuar shumë për udhëtime, por jam në një fazë që jam fokusuar dhe tek investimet. Faktikisht nuk jam një vajzë që i pëlqen shumë jeta luksoze, që patjetër është okay, do vi, e di që do vi, nuk është se them jo, por që nuk jam shumë e fokusuar tek luksi. Jam e fokusuar tek gjërat që më bëjnë të ndihen mua mirë dhe në këto momente unë e kuptoj që mbase jam akoma në një fazë ku po sakrifikoj pak për të patur unë ato investimet që kam dëshirë të kem. Super. Po sikur mos merresh me tregje financiare, me investime, çfarë pune do bëje? Po besoj se do isha duke punuar në profesionin tim. Unë kam studiuar në Gjermani për inxhinieri biokimike, që është një profesion shumë i mirë, patjetër kimia është gjithashtu një nga pasionet e mia, dhe besoj se do isha duke punuar në atë profesion. Inxhinieri biokimike? Po. Pas kishte një gjë më të mërzitshme. Je më mirë te kriptot. Shiko, këto janë 2 botë krejt të ndryshme. Të dyja janë interesante, faktikisht, edhe kimia është shumë e bukur, por që kriptoja ka më shumë lek. Edhe liri. Besoj si femër
pëlqejnë, besoj edhe gjanat materiale me u vesh mirë, me pas si është e fjala? Bizhuteri, çanta të bukura etj. Do të bëj një pyetje shumë serioze. Por të pëlqen edhe udhëtimet. A do zgjidhje më parë një çantë Dior apo një udhëtim në Majorka? Udhëtimin në Majorka sapo e kam bërë faktikisht, por çfarë vendi tjetër kemi në listë? Hawaii. Hawaii. Ina, përmende pak më parë skuadrën. Mund të më thush cilat janë ato kriteret që duhet ketë dikush për të bërë pjesë e skuadrës tane? Normalisht kemi një skuadër e cila ka një standard të caktuar, sepse edhe ne vetë si mentore jemi zhvilluar shumë gjatë tyre viteve dhe kemi krijuar sistemet e duhura për çdo kënd që dëshiron të bashkohet skuadrës, edhe unë nuk mund të pranoj të punoj me këdo. Është nëse normale, dua që pjesëtarët e skuadrës time të jenë njerëz serioz, njerëz që e dinë se çfarë kërkojnë nga vetja, pra që kërkojnë më shumë, kërkojnë të zhvillohen, njerëz që kanë dhe karakteristika të ngjashme me mua, pra që kërkojnë atë lirinë, kërkojnë të jenë shefi vetes përtej përfitimeve financiare dhe njerëz që shohin këtë në plan afatgjatë. Pra unë nuk planoj në skuadër dikë që më thot sa lek mund të bëj unë këtë muaj. Sepse nuk është qëllimi të bësh lek vetëm muajin e parë ose muajin e dytë edhe më pas ta lesh. Trading është një profesion më vete. Në momentin që ti e mëson si aftësi, askush nuk mundet të ta heq këtë aftësi. Pra ti mundesh të gjenerosh të ardhura gjithmonë dhe unë këta njerëz dua të cilët e kanë këtë mentalitet. Ina, shumë faleminderit që erdhe në podcast. Ishte një bisedë shumë interesante, edhe je e mirëpritur për të rikthy prap. Faleminderit, ishte shumë kënaqësi edhe për mua. Faleminderit.